Përshëndetje, sot kam vendosë prapë me përgadit për një sëfër të shëndetshëm, shumë të mirë pra për organizmin tonë, me plot proteina edhe vitamina, edhe që nuk shtojnë apesh as pak edhe i lehtë për luksin tonë pra. Përbërse që në nevojitin për këtë recetë janë 50 gram të rëshërë, 300 ml ujë të ftoftë, 20 gram puding të vanilës, 250 gram jogurt ose kos, si dhe fruta çfarë ju të dëshironi. Unë kam marr mango. E hedhim ujin me tenxhere. Hedhim tërshërën. E hedhim pudingun. Edhe i përzime të gjitha, lëshojnë e ploqen. Mundën ju që përdojnë mjolten, edhe është shumë shëndetshme mjolta, një lukë të gjelës. Masa ndej një qitë, unë e përdori pa asnjë embëlsues, vetëm kështu. E zina pra të shërën. Tërshera ka fillu të vloj, edhe përzina ka pandërprej, dhe i sa të troshët, si kurse pudingu njëjt. Behet shumë sheshëm. Edhe është pro shumë i shëndetshëm. Tërshera është goti. Shikoni, si bëhet, si kurse për shesh e nolëm të voqen. Edhe e lem vetëm pak të ftofet. Të është ftohet, pra vetëm pak, nuk ka nërvoj shumë, hedhim jogurtin ose kosin edhe i përzina. E kemi përzi kosin me tërshërën edhe pudingun që kemi zi, edhe hedhim e një in të thell. Andej vazhdojmë, hedhim mangot, qëfar do lojt fruti mundi me përdor, nuk ka lidhe vetë mango me qenë. Edhe si fërë shëndetshëm, edhe të mbonë ngit, edhe është i letë për lukëthin, edhe nuk të trashë. Plus me plot proteina edhe vitamina. Ky është pra syfyri im. Neve na bëftë mirë, juve po ashtë syfyri juaj. Allahu na pranoft agjerimin edhe lutje tona. Ju dëshiroj agjerim të lehtë në vazhdim. Deri në recetën e radhës. Miru pofshim.